Jemi në pjesën e dytë të emisionit Kjo Javë dhe I kemi kushtuar pak vëmendje edhe pjesës historisë, firmëtarëve të shpalljes së pavarësisë. Qemal Karaosmani apo Elbasani është një figurë shumë pak e njohur në fakt për shqiptarët deri para viteve 1990. Ju do të ndiqni një material, një insert, ku do të tregohet se cili ka qenë roli I tij, në fakt një rol jo pak I rëndësishëm. E më pas në studio, unë do të jem me stërnipin e tij për të diskutuar shumë çka rreth gjithë asaj situate. Ndiqni insertin dhe kthehemi në studio. Detari, politikani dhe administratori Qemal Karaosmani, ose I njohur ndryshe me mbiemrin Elbasani, lindi në Elbasan në vitin 1875. Mësimet e para I mori në qytetin e tij të lindjes, ndërsa ato të mesme në Stamboll, pasi babai Qemalit Shazivari ishte njeri shumë I pasur dhe me dije dhe kërkonte që djali I tij të shkollohej në vendet e zhvilluara. Në Stamboll, Qemali studioi për administratë civile dhe më pas nisi punën si fillim në prefekturën e Janinës dhe kur u kthye në Shqipëri në kadastrën e Beratit si drejtor I saj. Qemal Karaosmani, Elbasani, u emërua drejtor në kadastrën e Beratit, në këtë qytet, ku edhe jetoi për shumë vite. Në vitin 1908, ai u ftua për të marrë pjesë në Kongresin e Manastirit dhe në vitin 1909 ishte një nga organizatorët kryesor të Kongresit të Elbasanit. Njihej për rolin e tij të spikatur për shpalljen e pavarësisë dhe bashkëpunoi shumë me patriotët Lefnosi, Ahmet Daklin, Aqif Pash Biçakçiun, duke dhënë ndihmesën e tij për përhapjen e arsimit shqip në zonën e Beratit dhe të Elbasanit. Në kuvendin e Vlorës, Qemal Karaosmani ishte delegati I Elbasanit, si edhe një ndër firmëtarët e aktit të pavarësisë, ku ai ka nënshkruar emrin Qemal Elbasani. Pas shpalljes së pavarësisë së vendit, Ismail Qemali do ta emëronte Qemal Karaosmanin si kryesekretarin e tij dhe në fund të nëntorit të vitit 1913 e emëroi ministër të bujqësisë. Kjo kohë shënon edhe kulmin e karrierës politike të Qemal Karaosmanit, Elbasani. Në vitet në vijim, ai dha një kontribut të çmuar për çështje të ndryshme shqiptare, aty ku kishte nevojë administrative. Qemal Karaosmani u zgjodh 2 herë deputet në Këshillin Kombëtar dhe Kuvendin Kushtetues. Ai u zgjodh fillimisht deputet I Beratit në zgjedhjet e 27 dhjetorit të vitit 1923 në legjislaturën e Republikës 1925-1928 të dalë nga zgjedhjet e 17 majit 1925. Qemal Karaosmani ishte gjithashtu deputet I Dhomës së Deputetëve si përfaqësues I prefekturës së Beratit, pasi zvendçoi në fund të vitit 1925 deputetin e dorëhequr Qemal Brioni. Në 27 prill të vitit 1938, Qemal Karaosmani ishte delegati I Elbasanit në dasmën e mbretit Zog me mbretreshën Geraldin. Pas pushtimit fashist të Shqipërisë, Qemal Karaosmani u zhvendos bashkë me bashkëshorten dhe 6 fëmijët në Kavaj, ku edhe jetoi deri në fund të jetës së tij. Në vitin 1945, diktatura do të persekutonte familjen Karaosmani dhe fëmijët e tij. Në vitin 1962, në Arkivin Qendrore të Shtetit, familja e tij dorëzoi penën me të cilën ai kishte nënshkruar aktin e pavarësisë në vitin 1912. Gjatë regjimit komunist, familja e nderuar e Qemal Karaosmanit u persekutua dhe asnjë nuk shkruajti në histori apo në libra për patriotin shqiptar, I cili me dijet e tij shoqëroi nga Durrësi për në Vlorë Ismail Qemalin për ngritjen e flamurit të pavarësisë. Madje e gjithë pasuria e tij u mor nga shteti, edhe banesa që kishte në lagjen spajkore në Elbasan, çka shkaktoi edhe një tronditje të thellë tek vetë shëndeti I Qemal Karaosmanit. Vitet e fundit I jetoi në dhomën e tij në Kavaj, ku edhe jetonte me djalin e tij, Masarin. Edhe pse kishte përvjetore pavarësie, askush nuk u kujtua gjatë regjimit komunist për të. Ai vdiq në vitin 1948 dhe asnjë nderim nuk u bën ato kohë nga shteti shqiptar. Pas vdekjes së tij, fëmijët e Qemal Karaosmanit u ndoqën nga kalvari I vuajtjeve dhe persekutimit, pasi konsideroheshin bejler. Përmes këtij inserti në formë biografike, ju njohëm me figurën e Qemal Karaosmanit. Me mua në studio, sikur se anunçova edhe pak më parë, është pikërisht stërnipi I tij, që mban fatmirësisht në fakt për të, edhe emrin e tij, pra është zoti Qemal Karaosmani. Përshëndetje, mirë se erdhët në studio.
Mirë gjeta, faleminderit. Në fakt ka edhe këtu një historik më vete, sepse juve u shënuan emrin Ermal, apo jo? Por më pas, përsëri shkoj tek emri fillestar Qemal. Mund ta tregojmë si histori? Po, patjetër. Unë disha të ndalem pikërisht tek emri në fillim, po kur po vija për në studio pash një insert. Rastisht e gjeta një insert të një historianje ku thonte që pavarësia është bërë e mundur nga turqish folësit. Dhe më bërë shumë përshtypje. Një insert gati cinik të një historiane të njohur, Elena Kotsaqi. Unë dua t'i them zonës në fjalë që pavarësia është bërë e mundur krahas një sakrifise të burrave të mëdhej. Burra që i dhanë frymën e fundit, i dhanë dhe që ndarkën e fundit të Shqipërisë. Burra vetar dhe patriot. Mirë, gjithsesi që pra jo të gjithë kishin marruar në Stamboll. Po unë kap vetëm një aspekt zonës, dhe Dimitër Berati është përfaqësuesi i kolonisë Bukureshtit. Dhe as pak sa marruar në Stamboll. Zoti Karaosmani, që ta nisim bisedën me radhë, që të prezantojmë edhe për publikun dhe që t'i marrim çështjet me radhë. Ky është një interpretim me të cilin ju nuk bini dakord, por që mund të analizojmë mund të analizojmë në zhvillim të kësaj interviste. Fillimisht për të njohur me publikun, ju jeni Stërnipi, i Qemal Karaosmani. Më saktësisht, si është lidhja? Se që kuptohet me ADN? Me ADN, jam ADN Karaosmani senior. Okej. Atëherë, duke qenë se regjimin pas luftës së dytë botërore, por shërësia e Enver Hoxhës, vazhdoi nga kalvari persekutimeve, që u persekutua familja jonë nga Streja Trashëguar Elbasani dhe u internuam në Kavaj, ku Qemal Karaosmani, që ndoqet dhe në insert, kaloi një tronditje të thellë shpirtërore, në gjendje tepër të vështirë emocionale, sa që tentoi dhe 2 herë të bënte vetvrasje, biles bëri dhe vetvrasje. Dikush e priti nga kati i dytë i balkonit ku u hudh, dhe përfundimisht nga ato momente u vendoste djali i tij në Kavaj, te Gjyshi i Masari, ku kaloi dhe vitet e fundit të jetës, ku në vitin 1949 ndroi dhe jetë. Për sa i përket emrit, se kam dhe një histori me emrin. Pikërisht këtu doja dilja, sepse diktatura më e egër ekzistonte edhe frika brenda në familje që mund të merrja emrin e patriotit Qemal Elbasani, kishin frikë ta vendosë sepse përkonte me emrin e firmëtarit të pavarësisë. Përkonte me atë që i dha çdo gjë Shqipërisë, madje ka sjellën e fundit. Dhe kush hezitonte ta bënte këtë? Vajza e Qemal Karaosmanit, një grua fisnike, hallsheriari, nguli këmbë që unë të mbaj emrin e Qemal Karaosmanit, biles një pjesë e fisit më thriste Ermal, një pjesë Qemal, po që insistimi i madh i kësaj zonje, që vojt edhe kjo një pjesë e persekutimit të poshtërsisë hoxhiste, arrit të bëj një vit burg për tentativë arratisje, ishte një zojë mrekullueshme, një zojë fisnike, një zojë që të impononte respekt. Dhe ju sot njiheni si Qemal, jo si Ermal. Edhe unë sot njihem emrin Qemal Karaosmani. Dhe mbani një peshë të madhe të emrit, apo jo? Është goxha peshë rëndësh, fanellë rënd, si mund t'i themi në gjuhën popullore, panel me numrin 10, sepse është një nga kontributorët kryesor të atij rrugtimit bundimshëm. Çfarë dini ju për stërgjyshin tuaj, gjithmonë duke u bazuar në çdo histori familjare, përtej atyre që ne mund të lexojmë apo mund të jetë publikuar deri tani, që kur keni filluar të kërkoni të dini më tepër për stërgjyshin tuaj? Vitet e fundit, në mos gaboj në vitin 2009, diku para 100 vjetorë, sepse Qemal Karaosmani, siç e thotë vetë, kanë qenë shumë pak i njohur për publikun. Po iniciativa një... Pse u sfumua si figurë? Atëherë, një prej firmëtarëve të shpalljes sepse historianët gjithmonë kanë dëshirë të interpretojnë poshtërsinë hoxhiste. Sepse historianët nuk kanë interpretuar kur data, madje as konstatuar ato. Historianët vetëm kanë gjykuar. Kanë gjykuar historianët. Është gjykuar një nga arkitektët kryesorë të Pavarësisë në Surja Bej Vlora bashkë me djalin e tij Qeren Bej Vlora, edhe pse nuk ishin firmëtarë të aktit pavarësisë, një nga arkitektët e pavarësisë. Dhe shpesh historianët e post-komunizmit i kanë gjykuar firmëtarët. Gjithmonë i kanë vënë nga një epitet. Që për mendimin tim ishin këto 40 burra, pa diskutim dhe 84 delegatët. Sa afër Ismail Qemalit qëndronte Qemal Karaosmani? Po thuajse shumë. Sepse më pas i besoi shumë apo jo? Po thuajse shumë afër, sepse ishte personi më konfident, kryesekretar i përgjithshëm i sekretariatit të shtetit.
Dhe në 1913 Ministri i Bujqësisë, në vakancat u shpallën bosh Ministria e Bujqësisë dhe Ministria e Brendshme, Ismail Qemali emëroi Karaosmanin ose Elbasanin në postin e Ministrit të Bujqësisë dhe ishte i deleguar i posaçëm Ismail Qemalit për të propozuar eqipazhin për Ministrit të Brendshëm. Një rol shumë i rëndësishëm në qeverinë vlore. Një rol shumë i rëndësishëm, sepse një pjesë u shpallën vakancat, sepse një pjesë ikën me qeverinë e Durrësit, sepse qeveria e përkohshme e Vlorës ishte një qeveri e shkurtër, gati 13 muaj funksionoi si qeveri, pastaj pushteti u dorëzua Komitetit të Mbrojtjes Kombëtare dhe Ismail Qemali u largua. Po unë jam i principit gjithmonë që edhe nga ana e historianëve t'i japim Cezarit atë që i takon. Sepse janë këto burra që meritojnë gjithçka. Pas luftës dytë botërore, në gjykimin tuaj, a u vlerësuan këta burra që bën pavarësinë? Absolutisht jo. Absolutisht jo. Vazhdoi një akmarrje primitive. Por shësia filloi nga 45 hektej. Zinia Baskanina u burgos, që asnjë kohë u pushkatua, lepnosu dunë më pushkatim. Fatmirësisht, Qemal Karaosmani i buzëqeshi fati që mos kishte fatin e këtyre. Po u internua në Kavaj. Në Kavaj. Në një popull shumë fisnik, shumë të dashur, shuhet për bujarinë e tyre. Kavaja ka dhe një shprehje të famshme që bota është portokall. Sepse Kavaja ka qenë gjithmonë mikpritëse ndaj këtyre familjeve të mëdha. Familjeve që quhen familje të shpërngulura nga streja e tyre trashëguar. Ka qenë familja Vrioni, në mos gaboj, familja Sefa, ku është dhe vajza e Qemal Karaosmanit, mbasi vuajt një kalvar të gjatë persekutimesh. Në përbirucat bashkë me 4 fëmijët, një pjesë në burg, pastaj në fund e gjeti veten në Kavaj, ku Kavaja me ngrohtësinë e saj u bë stre për të shpërngulur dhunshëm nga streja e tyre trashëguar. Vajza e Qerembe i Vlorës e internuar në Kavaj. Anisha Vlora, një grua që të imponon të respekt. Pra ishte gjithë kjo armatë e madhe njerëzish me mend, që jo vetëm unë, ti, po dhe gjithë shqiptarët për ulime me respekt. Unë i quaj me të drejt 40 shejtorët, sepse këto janë 40 shejtorët e shpalljes pavarësisë. Dhe meritojnë një respekt dhe një mirënjohje maksimale. Bile, unë përshëndes edhe një vendim të fundit, një iniciativë të fundit, nga drejtoria Departamenti Kulturës pranë Bashkisë Kavaj, është duke marrë një angazhim për të bërë masar Karaosmanin, nuk e di akoma titullin. Të birin. Të birin, sepse i biri ka dorëzuar penën relike. Po pra, sepse ka një fakt shumë interesant. Në vitin 1962, familja juaj ka dorëzuar penën relike Muzeut Kombëtar. E shpjegojmë pak këtë? Patjetër. Që të mund të na thoni më tepër? Unë do ndalim gati si arriti pena në dorë Karaosmanit, Qemal Elbasanit. Dihet një nga personat më konfidenti Ismail Qemalit. Ismail Qemali në dorëzimin e qeverisë i besoi Qemal Karaosmanit të penën relike, ku 40 firmëtarët firmosën aktin e mëvetësisë dhe arshivën e shtetit, sepse ja besoi një personi shumë konfident. Dhe relika ka qenë në shtëpinë tonë deri në vitin 1962, siç e kam dhënë nga kujtimet, edhe një tjetër nipit Qemal Karaosmanit në Bisë e Flushit, edhe një tjetër pinjoll firmëtari, pinjoll bile i 2 firmëtarëve në Bisë e Flushit dhe Qemal Karaosmanit, ka qenë një sundyk me një kod sekret në hapje, mund të hapje 20 herë edhe një herë nga sipër. E dinte vetëm Gjyshi, më vonë mësoi dhe ai. Unë nga je kam mësuar, unë kam qenë shumë i vogël. Dhe në vitin 1962, nëpërmjet një tjetër firmëtari, Ferit Vokopolës, vjen në shtëpinë tonë dhe një kërkon Gjyshit, i merrasin e 37 vjetorit të shpalljes pavarësisë. Pra, ju kërkua familjes tuaj, nuk është se ishte një nisëm që ju e ndërmorët me vullnetin tuaj. Një sekond. Gjyshi im bërë një veprim shumë fisnik. Nuk ka dhuroj ati shteti që e mori dhe persekutoi. E internoi. Gjyshi im kishte mbaruar në Toulouse të Francës dhe përfundoi një agronom i thjesht në Kavaj. Pra, zgjodhi rrugën më të mirë që sot historia ka nderin ta vlerësoj dhe Kavaja. Bashkia Kavaj tashti ka marrë është për të përgëzuar Departamenti Kulturës që po merr një vendim për ta bërë masarin o mirënjohje e qytetit o qytetarë deri si ta vlerësojnë ato nuk e di. Se masari bëri këtë relik pronte të gjithë shqiptarëve. Nuk ja dhuroi shtetit masari, atij shteti që persekutoi.
po kështë dëshirë të adhuron të kombit shqiptar, sepse ishe amaneti i Qemal Karaosmanit, që këtë relik me vlera kombëtare të mos e të tërsoj. Dhe si ishte ceremonia apo ceremoniali i dorëzimit të penës, edhe pse juve s'mund të kujtoni, po nga sa ju kanë ceremoniali i penës mund të dorëzuar dorazi nga Ferit Begu Vokopola, pena është dorëzuar me mbishkrimin, do me thënë drejtuar personalisht drejtorit asaj kohë zotit Vaso Poshnjaku, drejtori i Muzeut Kombëtar, bashkë me një pjesë të arshivës së shtetit. Dokumentacionin e qeverisë përkohshme të Vlorës, që sot gjendet në arkivin qendror të shtetit. Në shtëpinë tuaj, në familjen tuaj, çfarë ruani si kujtime nga Stërgjyshi? Pothuajse asgjë, për dokumentacionin e Vlorës, pothuajse nuk ruajmë asgjë sepse është i dorëzuar. Është origjinali që është Të gjithë deklarata e pavarësisë është ruetur nga Lef Nosi. Po. Përsa i përket flamurit original, jo flamurit të Don Alandro Kastriotit, që i ka dhuruar e qeren Bej Vlorës, kjo është e vërtet, po flamurit me shtizë original, unë ditë të them këtë, që në vitin 1937, Qemal Karaosmani ja ka dorëzuar vetë përfaqësuesit të kolonisë Bostonit, të shqiptarëve të kolonisë së Bostonit. Flamurin shtizë gjithmonë flamurin e balkonit, për të qenë saktë. Gjatë gjithë këtyre viteve dhe ju jeni shumë sensitiv të kësa doni të lexoni apo të keni të mbusheni me njohuri për Stërgjyshin tuaj, pa çka se është persekutuar si figurë nga edhe historian ndryshëm si që thoni ju. E para, pse mendoni se ka ndodhur kjo dhe pse mendoni se janë fokusuar vetëm tek 2 apo 3 emra që lakoheshin më tepër siç është Ismail Qemali apo Luish Gurakuqi? Dhe e dyta, nuk kam mjaftueshëm shkrime apo vepra që janë shkruar dhe ku përmendet me krenari Stërgjyshi juaj? Patjetër këtu do dalë, ka pasur mjaftueshëm shkrime, ka pasur mjaftueshëm gazeta, ka pasur mjaftueshëm botime, por nga disa historian pas luftës dytë botërore është lënë në mënyrë të qëllimshme dhe historia është fokusuar gjithmonë te Ismail Qemali, Gurakuqi deri diku te Pandelicale. Pothuajse komplet armata tjetër, kjo armatë për 40 burrave dhe 84 delegatëve, në mënyrë tendenciose është lënë hije dhe në mënyrë të qëllimshme. Kjo është thjesht vijimi i poshtërisë që filloi në 44-ën, poshtërisë hoxhiste. Të 40 firmëtarët dhe 84 delegatët, pothuajse një pjesë e madhe e tyre vojtën për ndjekjet e persekutimet. Filloi një hakmarrje primitive ndaj etrave të kombit, ndaj atyre që vuntullat e themelit të shtetit parë shqiptar, që bën këtë Shqipëri që kemi ne sot. Në gjykimin tim është thjesht është vijimi edhe sot vazhdimi i poshtërisë hoxhiste. Këto figura, edhe pse nuk mund t'i vlerësoni historianët, to i ka vlerësuar në gjykimin tim dhe të gjithë atyre që njohin sa të pak historinë, ato i ka vlerësuar historia. Qemal Karaosmani ka vlerësuar historia. Imzot Kaçorrin e ka veçuar historia. Më erdhi në mend diçka e dhimbje do të them këtu sonte. Nga një kolegu juaj gazetare mora ka qenë prezent në Rinas kur erdhën erstrat e Imzot Kaçorrit. U hudhën në një bagazh, nga ato bagazhe që marrin ato turistët për të transportuar në makinë me naftë të turpshme. Kjo është pritja që i bën babait pavarësisë. Sepse këto burra nuk e meritonin, ishin këto burra që i dhanë gjithçka Shqipërisë, madje gjithçka, nuk e deshin Turqinë. Gjyshi Qemal Karaosmani, megjithëse studioi në Stamboll, administratë civile dhe skenca politike, nuk e deshin Turqinë. Perandoria Osmani i vuni një lloj epiteti Kara. Osmani Zi, rebel që doli kundra perandorisë osmane. Kemi shumë patriot që kanë studuar në Turqi dhe se kanë dashur Turqinë. Prandaj unë i them zonjës, nuk është të thënë që të flasësh turqisht dhe ti je turk. Nuk është njësoj si të flasësh frëngjisht dhe ti je frank. Ai mund të flasë frëngjisht, po mbi të gjitha është shqiptar. Edhe ato mbi të gjitha kanë pas atë dhe dashurinë. Zojë nderuar, prandaj kur të flasësh, kur të akuzosh, kur të gabosh, të gjithë gabojmë, njerëz jemi dhe gabojmë, të gjithë. Edhe ato krijesat gabueshme kanë qenë, pa diskutim. Që vetëm Zoti nuk gabon. Po të arrish të gjykosh një veprim të një patrioti që mund të jetë bërë dhe në kushte presioni, sepse kushtet atëherë kanë që gati shumë vështira, një presioni fuqive të mëdha, lufta ballkanike në krahun tjetër. Pra historianët sot nuk gjykojnë, domethënë. Historianët vetëm konstatojnë, interpretojnë data sipas dëshirës dhe bindjeve politike,
sepse gjithmonë e kam politizuar historinë, po gati t'i japim Cezarit atë që i takon. Unë jam i këtij principi, gjithmonë t'i japim Cezarit atë që i takon, të mos bëhet figura e 40 burrave dhe 84 delegatëve. Zoti Qemali, flasim pak për vitet e internimit, ku familja juaj mbriti në Kavaj, apo jo, nga ajo çka keni mësuar nga babai juaj, nga gjyshi juaj, nga të gjithë rrëfimet, mund të ndajmë ca copza, ca pjesa të asaj periudhe? Vitet e internimit ka gati vite shumë të vështira. Një peripeci, na çuan një shtëpi ku shiu hynte gjithë i brenda. Te një qytetari me helekatari, në mos gaboj. Në ç'pjesë pjesë të Kavajës? Diku në qendër të Kavajës, ku është shkolla 8 vjeçare sot, shkolla Rilindja. Po? Ku shiu hynte gjithë i brenda. Po thuaj se familjes u sekuestrua të gjithë pasuria, e luajtshme dhe të paluajtshme. Dhe familja jonë pësoi një rënim ekonomik. Sa që gjyshja ime u dëshisi shumë gjëra. Gjeva hirë flori për të siguruar jetesën. Po, i mbeti në dorë, të kthejmë prapë të relika. Një relik me vlera monetare dhe sidomos kombëtare. Po, ishin burra që nuk shisin amanetin. Amanetin nuk shitet. Amanetin, si thot një fjalë popullore, nuk e tret as dheu. Qemal Karaosmani kishte lënë një amanet Masarit, që këtë relik me vlera kombëtare të mos e tetërsoj sa do të jetë oferta. Dhe jo pak tregtar, spekulator, u vunë ndjekit e kësaj relike për ta... Ka patur apo jo oferta? Pa diskutim që ka patur, u vunë ndjekit për ta blerë. Dhe si vlerësoheshin? Unë nuk e di për vlerësim, po me shumë agogjat ma e me mund vlerësoheshin. Sepse dihet i koleksionistët, ato që marrin relika, ato dhe i vlerësojnë pa tjetër. Po pena me kordon, si që më ka treguar Dajnebi, penë me kordon e dhuruar solemnisht në frëngjisht, nga Ismail Qemali, miku të ti, Qemal Karaosmani, bashkëpunëtorit të ti më të ngushtë, për hir të vërtetës ka qenë bashkëpunëtori më i ngushtë, se gjyshi im nuk është firmëtar se do një nip apo do një mbes, është firmëtar se është firmëtar i pavarësisë. Po nuk e ç'bën dot. Nuk e ç'bën dot. Ka gjoj disa që thënë opse edhe gjyshi im. Po nuk mund bëhet gjyshi firmëtar kur do një nip apo do një mbes. Firmëtarët janë 40. Firmëtarët që deklaruan dhe shpallën aktin e pavarësisë në Sarajet e Vlorave, në orën 15 në Sarajet e Xhemil Bey Vlorës, kanë qenë 40 burra që shpallën aktin e pavarësisë. Po kjo nuk do të thotë që është i parëndësishëm Isa Poletini. Pse arriti me vonesë? Apo me të pash Dërralla, general Dërralla që më vonë bën ministri luftës, për shkak se fuqitë ballkanike kishin zënë gati Bregdetin, edhe një pjesë e patriotit që gati të pamundur për të arritur në kohën Vlorë. Po askush nuk mund zbe figurën e tyre. Pra gjithmonë duhet mësohemi ne, të interpretojmë drejt gjërat, po unë gjykoj dhe kam akoma mendimi që ne jemi pengë 2 vargjeve të fishtës, të fundit e fishtës. Po ta kish lexuar Dredha e Djallit, Shqipëria akoma deri sot është penga atyre 4 vargjeve të fundit. Si Shqipërinë e ka marrë djalli, dhe trosh 2 fjalë të mbar kombit, mbar sy me ja thënë Desha, me zorë mblidhen 2 shqiptarët se sa mblidhet një shes me pleshta. Gjatë gjithë këtyre viteve, zoti Qemal, a ka patur ndonjë autoritet apo ndonjë individ që është kujtuar për figurën e gjyshit tuaj? Pa diskutim, Qemal Karaosmani është bërë nderi kombit nga disa president të Republikës. Jo, flasë edhe në mënyra të tjera, të përkujtohet një datë e tij, apo të zhvillohet një aktivitet në nder të tij, për gjatë viteve flasë. Për gjatë viteve, aktivitet në nder të tij s'ka pasur, unë mbaj mend vetëm një aktivitet fundit që është bërë me rastin e 100 vjetorit, në kryesinë e kuvendit, ku u nderuan 40 firmëtarët e pavarësisë. Po ja tek shohim dhe një foto, keni qenë ju. Ka qenë kryeparlamentarja Topalli, aso? Zonja Topalli, cila me iniciativa e saj, për të nderuar 40 martirët e kombit, që quhen edhe me të vërtetë janë 40 martirët e kombit. Këto duam apo s'duam ne, duan apo s'duan historianët, duan apo s'duan pseudo historianët, ato janë 40 martirët e kombit. Dhe ne nuk mundi zbejmë figurat e këtyre. Ju përmendët një prej amaneteve të tij, që ishte pikërisht kjo pena relike, po amanetet tjera ka patur, apo gjëra që ka patur me rak, sepse ju thatë edhe 2 tentativat ti për vetëvrasje, apo jo, sepse ka qenë një periudhë shumë e keqe, për këto duhet fokusohen pikërisht e vitet e fundit të jetës, nga sa ke mësuar dhe ke dëgjuar dhe që i mban fort shtrenjtë si kujtime nga ato që të janë thënë.
Po, 2 tentativat për vetëvrasje kanë qenë që në vitin 45, Qemal Karaosmanit ju sekuestrua të gjithë pasuria e luajtshme dhe pa luajtshme. Zonja Nisida. Dhe kjo mund ta ngjojë dhe publiku, dhe ai thellë në një gjendje të tronditur shpirtërore, gati, një shok të rënd psikologjik, sa tentoi 2 herë të bënte vetëvrasje, sepse duke marrë të gjithë këtë pasuri të madhe, dhe duke lënë në mëshirë të fatit atë dhe fëmijët e tij, filloi dhe mendonte se Qemal Karaosmani ishte edhe një burr me sedër. Më kot Ismail Qemali nuk e quajti, nuk e mori besnikun e tij, sepse insistimi i tij mas aktit të pavarësisë kërkoi që të largohet. Jo, thot, po si që do të ngarkoj, nuk kërkon njerëz dietar dhe intelektual, po njerëz besnik, thot, si puna jote. Zotë Qemal, po. Sa e madhe është besnikëria, aq më e madhe është drama në jetë. Ju sot çfarë kërkoni, zotë Qemal? Nuk e dëgjova edhe një herë. Ju sot çfarë kërkoni? Dhe nëse doni t'i drejtoheni dikujt për të pretenduar diçka? Ne sot s'kërkojmë asgjë. Sepse keni shumë pak kënaqësi dhe kritika, apo jo? Shumë pak kënaqësi, ta thash, poshtërsia ka vijuar në 44-ën, vijon dhe sot, dhe to pas 90-s, sepse ka pas një problem to pas 90-s. Po pra, dhe keni një thirrje për historianët, apo jo? Dhe për historianët, edhe këto pas 90-s, baballarët e tyre kanë qenë plebej. Një plebej nuk mund të arrijë dot të vlerësojë një bej. Nuk mund të arrijë dot të vlerësojë veprimtarinë e tij. Pra, edhe për historianët kam këtë thirrje. Po pra, pikërisht për këtë ju pyet. Për këto historianët e nderuar, të mos e politizojnë historinë, as pak. Edhe kur e ka marruar realiste apo jo, siç 8 vjeçaren dhe të mesmen, në asnjë rresht të librave të historisë nuk flitej për 40 firmëtarë të pavarësisë. Kjo është e çuditshme. Çfarë historie mund të jetë kjo? Gjithmonë është fokusuar Kurakuqi, Ismail Qemali, deri ku Pandelicale. Harohet Kaçorri, harohet Qemal Karaosmani, Qazim Kokoshi, Dimitër Berati, Surjabi Vlora dhe Qerembej Vlora, një nga arkitektët e pavarësisë ku dhe Mitat Frashëri e thot në një shkrim të tij, gjithçka e kemi të rregulluar këtë rrugtim, fal Surjabi Vlorës dhe Qerembej Vlorës. Pra këto janë fakte. Fakte që nuk mund të zhbëhen, se duan apo jo historianët. Historianët do mundohen të mos e politizojnë, po gjithmonë të japin gjithkujt atë që i takon. Zonja Nisida. Faleminderit shumë, zotë Karaosmani, për këtë intervistë të bisedë që ndam bashkë, referuar historisë, stërgjyshit tuaj, por dhe duke kujtuar të gjithë ata firmëtarë që bën edhe shpalljen e pavarësisë të Shqipërisë. Faleminderit. Faleminderit.